tri pozicionet e të dashuruarit. Tri pozicionet e të dashuruarit janë: pozicioni i fillesës, ai i mesëm dhe i fundit. Përsa i përket pozicionit të fillesës, njeriu duhet ta largojë pasionin prej vetes që në fillesën e tij me sa fuqi ka. Nëse arritja drejt të dashurit është e vështirë apo e pamundur, qoftë kjo për shkak të caktimit të Allahut apo prej legjislativit. Nëse nuk është i fuqishëm për ta bërë këtë dhe zemra ndërkohë këmbgul se dëshiron të shkojë tek i dashuri i saj, e ky është pozicioni i mesëm dhe i fundit, ai duhet të heshtë për këtë dhe të mos e përhapte krijesat, të mos i kujtoj ditët e dëfrimit me të apo ta cënoj të dashurin e tij mes njerëzve, sepse kështu bashkon shirkun dhe padrejtësinë. Padrejtësia e këtij lloji është nga më të mëdhat. Ajo mund të ketë dëme më të mëdha për të dashurin dhe familjen e tij, sesa padrejtësia ndaj pasurisë së tij, sepse ai ekspozon të dashurin me cënimin që i bën ndaj shpifjes së njerëzve. Këta njerëz mund të ndahen sipas qëndrimit ndaj tij, në njerëz që e besojnë dhe njerëz që nuk e besojnë. Shumica e njerëzve në të tilla çështje besojnë qoftë edhe dyshimin më të vogël. Nëse i thuhet se filani e bëri me filanin ose me filanen, një njeri vetëm nuk do të besoj një gjithë të tilë, por do të besojnë 999 të tjerë. Lajmi që arrinë rrëth të dashurit të cenuar është një lajmë i padiskutueshëm, ma dje nëse pasivi ka folur për vetë vetën, duke gënyër dhe shpifur rrëth tjetrit, ata do të betoheshin për vërtetësin e ti në atë farë mënyre se nuk mund të pranoheje kundrëta, ndërkohë që betimi i tyre, i cili ndërtohet mbi hamendje, imaginat, dyshime, iluzione dhe lajme të rreme, është një lloj si kur ti kenë parë me sy. Për këtë arsye njerëzit e pamoralshëm shpifën për më të mirën e më të mirave, gruan më të dashur të të dërguarit të Allahut alayhis salam, për atë së cilës ju dëshmua pafajësia që nga 7 qiejt. Ata shpifën gjithashtu mbi bazën e dyshimit të Safwan bin El Mautil, kishte bërë marrëdhënie me të paskalimit të vargut të ushtrisë, derisa për këtë shpifje u shkatërrua kush u shkatërrua. Sikur të mos kishte qenë Allahu, ai që do të merrte përsipër pafajsinë e saj dhe përgënjeshtrimin e shpifësit ndaj saj. Tashmë do të kishte qenë një çështje tjetër. Me një fjalë, zbulimi i dashurisë së këtij të sprovuari me dikë që nuk i lejohet të ketë marrëdhënie është një padrejtësi, cënim dhe dhunim ndaj familjes së tij dhe gjithashtu e ekspozon atë ndaj tendencë që kanë njerëzit për të besuar hamendjeve të tyre. Nëse i dashuruar i kërkon ndihmën e dikujt për të afruar pran të dashurit të tij, prej dashurisë apo frikës qoftë, atëherë padrejtësia do të përhapej dhe do t'i kalonte kufit, kurse ndërmjetësi do të ishte si shembulli toleruesit të imoralitetit në familjen e tij dhe zullumqar. Dihet se i dërguari Allahut alayhis salam e ka mallkuar ndërmjetësin e rryshfetit. Çfarë mund të mendohet për njeriun imoral që ndërmjetëson mes të dashuruarit dhe të dashurit për një marrëdhënie të ndaluar? I dashuruari dhe imorali të bashkëpunojnë për t'i bërë të dashurit, por edhe të tjerëve, një padrejtësi në shpirt, pasuri dhe nderë, nga të cilat varet e realizimi i qëllimit të mbrapsht. Në shumë raste, qëllimi mund të realizohet vetëm duke vrarë ndonjë njeri, kur ky është penges e realizimit të këtij qëllimi. Sa viktimave u është derdhur padrejtisht gjaku për këtë arsye, prej ndonjë bashkëshorti, pronarit, apo prej ndonjë njeriu të afërt. Të dashuruarit, pas paraqitjeve trupore dhe ndihmësit e tyre imoral nga familjet e veta, nuk e shikoj një gjë të tillë si gjunah. Nëse i dashuruari kërkon të bëjë marrëdhënie intime me të dashurin e tij, e bashkë me të edhe me bashkëshortin dhe pronarin, atëherë kjo vepër me të vërtetë është një gjunah i madh që ka të bëjë me padrejtësinë ndaj tjetrit, që mbase nuk është më i pakët se vetë vepra e pacip, edhe nëse nuk e realizon atë. E drejta e tjetrit nuk shlyhet thjesht me pendesën, sepse me pendesë shlyhen të drejtën e Allahut, por e drejta e robit do të vazhdojë të ekzistojë deri në kërkesën e rimarrjes së saj ditën e gjykimit.
Nëse babai bën një padrejtësi duke prishur të birin, gjakun e tij dhe krijesën më të vlefshme për të, atëherë padrejtësia e burrit që shkatërron të dashurin e tij duke bërë krim në shtratin e tij është shumë herë më e madhe se marrja e gjithë pasurisë së tij. Këtë mund ta shlyej vetëm se derdhja e gjakut të tij. A ka padrejtësi më të madhe se sa t'ia bëj atë vepër të fëlliqur një luftëtari në rrugën e Allahut? Ditën e gjykimit, kriminali do të vihet para luftëtarit dhe këtij të fundit do t'i thuhet: "Merr prej të mirave të ti sa të duash," siç ka treguar i dërguari Allahut alayhi salam. Më pas, i dërguari Allahut alayhi salam ka thënë: "Çfarë mendoni? A do t'i mbes ndonjë gjë prej të mirave të ti?" Nëse kësa i shtohet fakti se ai të cilit i është bërë padrejtësi është fqinjë apo një i afërm, atëherë kjo kthehet në një padrejtësi të përforcuar me motivin e ndërprerjes së marrëdhënieve farefisnore dhe të marrëdhënieve të fqinjësisë, duke ditur që nuk hyn në xhenet ndërprerësi i marrëdhënieve farefisnore dhe as ai fqinjë i të cilit nuk është i siguruar nga të këqijat e tij. Nëse i dashuruari për të pasur kontakt me të dashurin e tij kërkon ndihmën shejtanëve dhe xhinëve me anë të magjisë apo të shfrytëzimit të tyre bashkë me shirkun dhe padrejtësinë, ka bërë edhe kufrin e magjisë. Nëse nuk e ka bërë një gjë të tillë me dorën e vet, por është i kënaqur me këtë vepër, kjo do të thotë se është i kënaqur me kufrin dhe nuk shqetësohet për realizimin e qëllimit nëpërmjet tij, e kjo nuk është shumë larg kufrit. Me një fjalë, bashkëpunimi në këtë fush është një bashkëpunim për hir të gjunahut dhe padrejtësisë. Për sa i përket padrejtësisë, e cila i tejkalon kufit e dëmit të saj, që i bashkan gjitet qëllimit të të dashuruarit, është një çështje që nuk mund të fshihet, sepse nëse ai realizon qëllimin e tij prej të dashurit të tij, ky i fundit ka qëllimet e veta në të njëjtën kohë, të cilat kërkon t'i realizojë nëpërmjet ndihmës së të dashuruarit, pa të cilën ai nuk ka rrugëtarje. Kështu që të dy vazhdojnë të ndihmojnë njëri tjetrin për hir të padrejtësisë dhe gjunahut. I dashuri ndihmon të dashuruarin për të bërë padrejtësi ndaj atyre me të cilët ai ka marrëdhënie, ndaj familjes së tij, të afërmve, zotërisë dhe gruas së tij. Ndërsa i dashuruari ndihmon të dashurin për t'i bërë padrejtësi dikujt nga padrejtësia ndaj të cilit varet realizimi i qëllimit të tij, e kështu që secili prej tyre ndihmon njëri tjetrin për të realizuar qëllimet e veta, të cilat varen te padrejtësia ndaj njerëzve. Si fryt i gjithë kësaj, nxitet dhuna dhe padrejtësia ndaj njerëzve për shkak të pjesëmarrjes së të dashuruarve në një vepër të ulët dhe për bashkëpunimin e tyre në padrejtësi. Kjo ndodh rëndom mes të dashuruarve dhe të dashurve. I dashuruari ndihmon të dashurin në gjithçka që përmban padrejtësi, dhunë dhe imoralitet, sa që mund t'i shërbej atij në disa poste që nuk i takojnë, për marrjen e një pasurie që nuk i lejohet, apo për të shqetësuar njerëzit. Nëse ndodh që i dashuri i tij grindet me të tjerë, ai gjithmonë vihet në krahun e të dashurit të tij, pa marrë parasysh i kanë bërë apo u ka bërë padrejtësi atyre. Këtu mund të shtojnë padrejtësinë e të dashurit ndaj njerëzve duke u bërë hile për marrjen e pasurisë së tyre, për të fituar me to të dashurinë e tij me vjedhje, rrëmbim, tradhti, betë rreme, rebelim e të tjera si këto. Mbas e gjithë kjo shkakton edhe vrasjen e ndokujt me pa të drejtë, gjë të cilën e ka ndaluar Allahu për t'i marrë pasurinë e me to të arrijë drejt të dashurit të tij. Të gjitha këto defekte, por edhe të tjera si këto, ose më të mëdha, lindin prej pasionit pas paraqitjeve trupore. Ato të drejtojnë drejt kufrit të pastër. Prandaj, dhe një grup i tillë njerëzish që janë arritur në Islam janë bërë të krishterë për shkak të pasionit, ashtu siç ndodhi një muezini kur pa një grua të bukur në një terracë dhe u dashurua pas saj. Ai ju fut asaj brenda në shtëpi dhe i kërkoi martesën. Ajo ju përgjigj se ishte e krishterë, por nësa i do të përqafon të fene saj, ajo do të pranon të mërtohej. A i pranoj, por atë dit hipi mbi një shkall në shtëpin e tyre, u rëzua prej saj e vdiq. Këtë historie ka përmendur Abdul Haki te libri El Akibe. Nëse të krishterët duan të krishteroj një rob lufte, i shfaqin një grua të bukur e cila josh, e kur dashuria ndaj saj zëvën në zemrën e ti, ajo ja dërzon veten me kusht që të pranoj fe në saj, e në atë qast,
Allahu i forcon ata që besuan me fjalën e fort, shehadetin, në jetën e kësaj bote dhe në botën tjetër, ndërsa të padrejtat, Allahu i bën të humbur, Allahu bën atë që dëshiron. Te pasioni ekziston padrejtësia e secilit prej të dashuruarve kundrejt shokut të tij, duke e ndihmuar tjetrin për vepra të ulta dhe padrejtësi ndaj vetvetes. Secili prej tyre është i padrejt me vetveten dhe shokun e tij. Padrejtësia e tyre kalon edhe te të tjerët, siç u përmend më parë, dhe më e madhja e gjithë kësaj është padrejtësia e tyre nëpërmjet shirkut. Shkurt, pasioni përmbledh të gjitha llojet e padrejtësive. I dashuri, nëse nuk e ka frikë Allahun, e shtyn të dashuruarin për prishje, e kjo është një padrejtësi ndaj tjetrit, duke u zbukuruar për të, duke e joshur në çdo mënyrë, derisa të nxjerr prej tij pasurinë dhe përfitimet, pa e lënë t'i afrohet në mënyrë që qëllimi i tij të mos mbaroj me mbarimin e punës dhe largimin e të dashuruarit. Kjo e bën të dashuruarin të shijoj një dënim të vërtet, madje mundet që i dashurit të vrasë dashuruarin pas tij për të shpëtuar veten, e sidomos kur ka lidhje serioze me të tjerë. Sa e sa viktima nga të dy krahët ka pasioni. Sa të mira i ka zhdukur, sa të pasur i ka kthyer në të varfër, sa njerëz i ka zbritur nga gradat e tyre, e sa bashkësi ka përçar, sa familje dhe fëmijë të burrit ka prishur, edhe gruaja, nëse e shikon të shoqin të dhën pas një tjetri, i përgatit vetes së saj një të dashur, e kështu burri gjendet i pavendosur mes prishjes, me divorc dhe imoralitetit në familje. Disa njerëz preferojnë njërën zgjidhje e disa të tjerë preferojnë tjetrën. Si rrjedhoi, për njeriun e logjikshëm lind si detyrë që te vetja e tij të mos lejoj të sundoj pasionet pas paraqitjeve trupore, që kjo të mos e hedh drejt këtyre të këqijave, drejt shumicës apo disave prej tyre. Ai që e bën një gjë të tillë është i pakujdesshëm ndaj vetes. Nëse vetja shkatërrohet, ka qenë vet ai që e ka shkatruar atë. Sikur të mos kishte qenë rikthimi i shikimit në fytyrën e të dashurit dhe mania për të pasur kontakt me të, pasioni nuk do të kishte zënë vend fort në zemrën e tij. Shkaku i parë i pasionit është pëlqimi, qoftë ky i prej shikimit apo dëgjimit. Nëse këtë nuk e shoqëron mania e të kontaktuarit dhe të qëndruarit pranë tij, atij nuk do t'i ngjallej pasioni. Nëse nuk do të shoqërohej nga mania e marrëdhënieve, por nga të neveriturit, nuk do t'i ngjallej ky pasion. Nëse do të shoqërohej nga mania, por ai vet do të largonte atë nga mendimet, ajo nuk do të kishte mundësi të pushtonte zemrën e tij, e si pasoj nuk do t'i ndodhte kjo fatkeqësi. Por nëse të menduarit rreth hijeshive të dashurit do të zgjaste e shoqëruar me frikën ndaj diçkaje që do të ishte më e frikshme se kënaqësia e kontaktit, si për shembull frika ndaj hyrjes në zjarr, zemërimi i fqinjit apo marrja e gjunaheve, e kjo frikë e mund atë mani dhe të menduar, atëherë një gjë e tillë nuk do të ndodhte. Nëse kjo frikë humbet, por shoqërohet me një frikë të kësaj bote, siç është frika e prishjes së vetes, e pasurisë, humbja e mbështetjes, rënja e pozitës te njerëzit, dalja prej qefit të dikujt që ai e ka të shtrenjtë, atëherë dhe kjo e mund maninë e pasionit, dhe njeriu do të arrijë ta largojë prej vetes një gjë të tillë. Kjo ndodh në rast se ai ka frikë prej humbjes së një të dashuri më të fortë dhe më të dobishëm se ai tjetri, i pasionuar pas tij. Njeriu do të preferoj pa dyshim dashurinë më të shtrenjtit për të, e kështu pasioni do të largohet. E nëse kjo e gjitha nuk funksionon, por fiton dashuria me pasion, atëherë zemra dhe shpirti të rrihiqen plotësisht drejt personit të adhuruar. Dikush mund të thotë, përmendët defektet e pasionit, dëmet dhe të këqijat e ti, a nuk mund të përmendni dobit dhe të mirat e ti, të cilat në përgjithësi janë natyra e butë, shlodhja dhe lehtësimi i shpirtit, largimi i rëndesës, lëvizja dhe orientimi i njeriut drejt edukatës së mirë, siç është guximi, bujaria, burrëria dhe sjellja e butë. Dikush i tha Jahja bin Muadh Errazit, djali juaj ka rënë dashuri me filanën. Ai u përgjigj, falënderimi i takon Allahut që ja bëri të mundur orientimin drejt natyrës njerëzore. Disa të tjerë kanë thënë, pasioni është ilaç për shpirtat e njerëzve të respektuar.
E dikush tjetër ka thënë, pasioni shkon për shtat atij që ka vurëri të hapur dhe natyrë të pastër, atij që ka gjuhë me vlera dhe mirësi të plot, atij që ka edukat të lartë dhe origjin të kulluar. Një tjetër ka thënë, pasioni e bën guzimtar shpirtin e frikacakut, kullon mendjen e të metit, bujaron dorën e kopracit, për ul krenarin e mbretërve, qetëson sjelljet e irituara, është shoqëruesi i të vetmuarit dhe shoku i ngushtë për atë që nuk ka një të tillë. Një tjetër ka thënë, pasioni heq barrët, zbut shpirtin, kullon mbeturinat e zemrës dhe të bën të ndihet i qetësuar tek i shikon punët e njerëzve bujar. I vdekur në dynja është ai që ju mëshiron, nëse hallet e dashurisë pusi do t'i zënë. Bujar është aqsa sekretin vdekur e mbërthen, e pyesin për hallin tënd, gojen se çemban, dëshiron që natën të ngryset i sëmur, mbase ajo, kur ta dëgjoj, letra i dërgon, bën si burr devotshëm, lartësit kërkon, mbase ndonjë ditë Leila punët ja lavderon. Pasioni të frymëzon për sjellje të mira. Disa njerëz të urtë kanë thënë, pasioni dëfren shpirtin, lemon edukatën, shfaqja e tij është natyrale, kurse fshehja e tij është anormale. Dikush tjetër ka thënë, ati që shpirti nuk i kënaqet, me zërin e kulluar dhe fytyrën e bukur, e ka temperamentin të keq dhe ka nevoj për kurim. Më pas këndoj këtë, nëse pasion dhe dashuri nuk ke, prej kësa jetë ti pjesë më nuk ke. Një tjetër ka thënë, kur pasion nuk ke dhe dashurin se njeh, në shkretë tirë ti dhe karvani jeni një loj. Një tjetër thotë, nëse ti pasion nuk e dhe dashurin nuk e di se ç'është, atëherë bëhu gur bashkë me shkëmbin në vendin pa ujë. Një tjetër thotë, kur pasion nuk e dhe dashurin nuk e njeh, ngrihu atëherë verra të hash se gomarje. Kurse të dashuruar të ndershëm dhe të ruajtur kanë thënë, ruajeni ndershëmërinë, të nderoheni dhe kini pasion që të triumfoni. I kanë thënë një të dashuruari, çfarë do të bëje sikur të fitoje atë që dashuron? Ai ju përgjigj, do të kënaqja syrin me fytyrën e saj, do të qetësoja zemrën me përmendjen dhe muhabetin e tij, do t'i mbuloja atë që ai nuk dëshiron t'i zbulohet, nuk do të veproja me diçka të pahishme që cënon dinjitetin e tij, e më pas këndoj. Me të vetëm jam, veten e ruaj për ta respektuar. Prej frikës së fesë me të nuk jam dashuruar, në dorën e agjëruesit uj i shishëm jam, prej shijes së ti i etur veten se që mban. Ka thën Ishak bin Ibrahimi, shpirti të dashuruarve është si parfumi i këndshëm, trupi i tyre është i butë dhe i lehtë, pikniku i tyre është të qëndruarit pran, fjala e tyre ngjall zemrat e vdekura, pasuron mendjet, si kur të mos kishë qenë pasioni, të të prisheshin knetësit e kësaj bote. Kurse një tjetër thot, pasioni për shpirtin është si ushqimi për trupin, nëse e braktis të bëndëm e nëse e te pron të vret. Rëth këti fakti është thënë, o miku im, dëshurie shije të mirë ka, në të ka dëshprim, hale pambarim, pa të asë një jetë nuk është e mirë, e jeta pa të dashur nuk bëhet e dlirë. Pa ma gjepsi nuk ka dobi në këtë dynja, pas një të dashur mirësi të plot nuk ka. El Kariati ka treguar se Ebi Gasani ka thënë, Ebu Bekri e Sidiku radiallahu anhu ka kaluar një dita afër një rëdhëreshe, ndërkohë që ajo po këndonte. E dashurova para se rricat të këputëshin, i anuar si kur të ishte kalam i lëmuar. Ai e pyeti, a je e lirë apo rëdhëreshe? Ajo përgjigj, jo, jam robëresh. Për cilin e ke dashurin? E pyeti ai. Ajo ngurroi një herë, por ai bëri be, prandaj ajo tha, unë jam ajo që dashuria me shpirtin e saj ka luajtur, me dashurin e Muhamedit bin Kasemit ka vuajtur. Ai e bleu atë prej padronit, e dërgoj të Muhamed bin Kasem bin Gjafer bin Ebi Talib dhe tha, këto janë sprovat e burave. Sa njerëz bujar, pasha Allahun, kanë vdekur prej tyre, e sa njerëz të shëndosh prej tyre janë prishur. Një robëresh erdhi tek Othman bin Affani për të kërkuar ndihmën e një ensari, të cilit ajo i përkiste. Ai ju drejtua asaj, si qëndron puna jote? Ajo tha, më ka pushtuar zemrën djali i vëllait të ti, prandaj nuk rri dot pa e ruajtur.
Othmani i tha Ensarit, ose do t'ja falësh robëreshën djalit të vëllait tënd, ose do t'a paguaj unë çmimin e saj. A i tha, dëshmoj para teje o prijes i muslimanve, se ajo është e tija. Ne nuk e mohojmë të keqen e pasionit që është lidhur me bërjen e veprës së fëlliqur, por këtu fjala është për pasionin e moralshëm, ai që buron nga njeriu parimor, të cilit nuk ja lejon feja, morali dhe burëria që të prish marrëdhëniet mes tij dhe Allahut, mes tij dhe njeriu të tij të dashur nëpërmjet haramit. Ky është si pasioni i dietarëve tan të parë dhe imamëve të njohur. Ka qenë Ubejdullah bin Abdullah bin Utbeh bin Mesud, njëri prej 7 juristëve islam, i cili ra në dashuri, derisa historia e tij u bë njohur për të gjithë, e askush nuk e ka mohuar një gjë të tillë, prandaj konsiderohet i padrejt ai që e kritikon. Thuhet në një poezi të tij: e mbajte në heshtje dashurin, aq sa heshtja dëm të bëri. Të kritikuan njerëz, e kritika e tyre padrejtësi kishte qenë. Kundër teje për heshtjen të gjithë keq dashësit përgojuan, por para tyre se shpërgojoi kundër teje vetë dashuria. U bëre si indiani që vdiq pas hindit prej dëshprimit, si ai që dobësia e bëri të tej dukshëm për te i shikimit. Mendon se kur të dashurin takon gjunah ke bërë, por braktisja të dashurit vetë gjunahu është. Shijoje braktisjen e dashurisë, të drejt e mendoje, por ja që vetë mendimi yt të paskalën pasdore. I till ishte Omer bin Abdulazizi dhe pasioni i tij për robëreshën Fatime bint Abdul Melikut, që ishte gruaja e tij, ishte i njohur. Ajo robëresh kishte një bukuri të rrallë, e ai ishte shumë i magjepsur prej saj. Ai e kërkonte atë prej gruas së tij dhe tregohej i kujdesshëm që ajo t'ia falte, por ajo gjithmonë refuzonte. Ajo robëresh nuk ndahej nga shpirti i Omerit. Kur Omeri ju kërkua të merrte halifatin, Fatimia urdhëroi që robëresha të bëhej gati. Ajo u zbukurua. Ajo ishte një shembull i vërtet për bukurinë dhe hijeshinë e saj. Fatimia u fut tek Omeri dhe i tha: "O prijes i besimtarve, ti ke qenë gjithmonë i magjepsur pas robëreshës sime, filanes. Ma ke kërkuar, por nuk ta kam dhënë. E tani ma ka qejfi që të ta jap." Kur ajo i tha kështu, gëzimi u duk në fytyrën e tij dhe i tha: "Shpejtoje ma sill këtu." Kur Fatimia u fut tek ai bashkë me robëreshën, të magjepsurit pas saj u shtuan akoma e më tepër. Ai tha: "Hidhi rrobat," dhe ajo ashtu bëri. Më pas ai tha: "Me ngadal, më parë më thuaj e kujt ke qenë, si u bëre Fatimes?" Ajo u përgjigj: "Haxhaxhi paditi me disa para gjob një puntorin e tij në Kufe, e unë isha robëresha e atij puntori." Robëresha vazhdoi: "Më pas më mori dhe më dërgoi tek Abdul Meliku, i cili më fali te Fatimia." "Çfarë bëri ai puntori?" "Ai vdiq." "A ka lënë fëmijë?" "Po." "Si është gjendja e tyre?" "E keqe." Mblidhi rrobat dhe shkote vendi yt. Më pas i shkruajti në punësit të tij në Irak që t'i dërgonte filanit, të birin e filanit me shpejtësi, e kur ai erdhi i tha: "Më sill të gjitha gjobat që ka vënë Haxhaxhi për babain tënd." Çdo gjob që ai solli, ai ja pagoi. Më pas urdhëroi t'i sillnin robëreshën. Më pas i u drejtua djalit duke i thënë: "Ki kujdes ti edhe robëresha, se mbase babai yt ka mund të ketë bërë diçka me të. Ajo është e jotja, o prisi i muslimanëve." "Nuk kam nevojë." Djali tha: "Atëherë blije prej meje." Omeri tha: "Kështu nuk mund të jem prej atyre që e kanë ndaluar veten prej epshit." Kur djali deshi të largohej bashkë me robëreshën, ajo tha: "Në ç'gjendje është pasioni yt për mua, o prijesi i besimtarve?" Tha: "Siç ka qenë, madje është shtuar." Ajo robëreshë mbeti në shpirtin e Omerit derisa ai vdiq, Allahu e mëshiroft. I tillë ka qenë Ebu Bekër Muhammed bin Daud edh Dhahiriu, dietari i njohur në të gjitha llojet e dijeve, në fikh, në hadith, në tefsir, në letërsi. Fjala e tij ka peshë në shkencën e fikut dhe bën pjesë ndër dietarët më të mëdhenj. Pasioni i tij është i njohur. Niftuijeh ka thënë: "U futa tek ai në kohën kur ishte me sëmundjen prej të cilës ai vdiq dhe i thash: "Si je?" Tha: "Dashuria ndaj atij që ti e njeh më trashëgoi këtë që po shikon."
I thash, çfarë të ndalon të kënaqesh me të kur i ke mundësit? A i më tha, të kënaqurit është dy llojesh. E parë është shikimi i lejuar dhe e dyta kënaqësia e ndaluar. Shikimi i lejuar është ai që më trashëgoi atë që po shikon, kurse kënaqësia e ndaluar është ajo prej së cilës më ndali historia që më ka treguar babai im. Na ka treguar Suajd bin Said, se na ka treguar Ali bin Mushir, e ky nga babai im Yahya el-Katat, e ky nga Mujahidi nga Ibn Abasi radiallahu anhu, se ai që dashuron dhe hesht, ruan derin dhe duron, e ka falur Allahu dhe dhe ta fus në xhenet. Më pas këndoj, shikote magjia në përshikimet e ti i shëtit, shikote zezën e syrit e qetë si një shpirt, shikote qimet e faqes, janë shumë fish, janë si milingonat, zvariten në fildish. Më pas këndoj, përse mohojnë të zezën mbi faqet e djalit, dhe njohin trëndafilin që del prej degës së malit, nëse qimet e bardha në faqe janë emeta e djalit, atëherë emeta e syve të ti janë qerpikët poshtë ballit. I thash, e ke mohuar analogji në fik dhe e panove në poezi? Tha, triumfi i dashuris është mbretëria e shpirtit, bën thirrje për një të tillë, e më pas shdiq që atë natë. Për të dashurin e tij ai shkroi librin Es Zehretu. Nga citatet e atij libri mund të përmendim: ai që lodhet prej atij që dashuron e nuk vdes që në atë qast e harron atë, për shkak se paniku i parë i lodhjes i vjen zemrës në kohën kur ajo është e papërgatitur për të, kurse i dyti i vjen zemrës në kohën kur ajo është e përgatitur nga ai i pari. Ai Ebu Bekër Muhammed bin Daud el-Zahiri është takuar me Ebul Abbas bin Surejgjin në një takim të organizuar nga Ebil Hasan Ali bin Isa, i quajtur ministri, dhe kanë bërë aty një debat rreth një qështjeje që i përkiste betimit. Ibn Surejgji tha, do të thoja se ati që i vazhdojnë shikimet në bisht të syrit do t'i shtohen dëshprimet. Është më fjalë do me thënë se për ty se sa jo e fikut? Më pas, Ebu Bekër Muhamedi i tha, nëse është kështu, atëherë po të them se pas të rembaj syrin në kopshtin e hijeshive, vetën e ndaloj, haramin të mos e marë, mbaj peshën e një epshi i cili po të hidhet, në një shkëmb të heshtur a i do të prishej, syri im shqipton prej përkthyesit të shpirtit tim, kam bërthyë rembaj, ndryshe i flet pa hezitim, kam parë se dashurit të gjithë pretendojnë, por dashurit të sakt sytë së më kanë zënë. Atëherë i bën Surejgji u drejtua duke thënë, me qëfar po më mburrësh, dhe gjë? Shije si mjalti janë në tingujt e ti, veten duke ndaluar prej dozave të ti, me malëngjim hieshin dhe muhabetin e ti, largim baj shikimet me bisht nga mollëzat e ti. Këtë ka përmendur Hatibi Ebu Bekër të historiku i ti. Një ditë erdhi një fetva që shkurtimisht thoshte, o biri i Davudit, o ti fakihu i Irakut, për viktimat e shikimit fetva na jep, a kanë gjunah për çfar kanë bërë, apo gjakun e dashnorëve halal e kanë? Përgjigjen e shkroi me tri strofa, për punët e të dashuruarve përgjigjen e kam, nga brenda shpirtit të shqetësuar me mall dëgjoje, kur më pyete për dashurin fare më tërbove, derdha një lot që prej zorit manzore, nëse një i dashur të dashuruarin dënon, a i i dënuari më mirë nga të gjithë jeton. Kurse autori i librit Pozitat e të dashuruarve, Shibahudin Mahmud bin Suleiman bin Feht, autori i librit tjetër El Insha, thot, ju përgjigja për strofat në fund duke thënë, thuaj ati që erdhi të pyes për shikimet, ato luajnë me gjakun e të dashuruarve, shpatat në luft nuk ngarkohen me gjuna, kur për gjakun e derdhur te hujtyre flet. Së pari, le të presin shpatat e shikimeve për krimet që bën ndaj të dëshuruarve, prandaj, ata që ato i vran dëshmor janë, jap se shteroni së muri ndërkohë që gjall është. Diçka e ngjashme me këtë është dhe fetfaja drejtuar shejhut Ebi Hatab Mahfudh bin Ahmed el Kuludhani, njëri prej dietarve të hambelive, Allahu e më shiroft. Thuaj
imam e Bihatabit, se një mesele të ty ka ardhur, as një kries përveç teje përgjigje për të nuk jep, si që ndron puna e një burri që namazin e ti i praktisi, që kur në zemrën e ti një vajzë bukur hyri. Shejhu ju përgjigj poshtë përgjigjes e ti. Thuaj poetit që këtë mesele e hapi, se u gëzova kur këtë pyetje dëgjova, ajo që nga adhurimi i ti forte spravoi, me bukurinë e saj tunduese mendjen ja mori, nëse pendohet dhe adhurimin e kompenzon, mëshira e Allahut gjunahin ja mbulon. Abdullah bin Mamer el-Kajsi ka thënë, po bëja haxhin, dhe një natufuta në xhamin e Medinës për të vizituar varrin e të dërguarit të Allahut paqja qoftë mbi të. Ndërkohë që po rria ulur midis varrit dhe vendit të hutbes, dëgjova një rrënkim me të qartë dhe po dëgjoja të thoshte: zëri i pëllumbave të sidrit për të qartë të bën, belbëzimet e gjoksit prej teje i nxorrën, apo gjumin të aprishi kujtimi i bukuroshës e cila të dhuroi shqetësimet e menjes. Ah, kjo natë me nxehtësin e shpirtit po zgjat, me ankimin për gjumë dhe durimin e pakt, atë që dashuron shpirtit të nxehtja dorzove, ashtu si flaka e prushit që forti ndezur është, hëna dëshmon se unë i dashuruar jam, i joshur me dashurin e saj që hënës i ngjan, nuk mendoja se i trazuar prej saj do të isha, derisa u sprovova ndërkohë që nuk e dija. Më pas, zëri u ndërpre dhe unë nuk e mora vesh nga erdhi, por më pas filloj të qante për sëri duke recituar. Qave kur imaginata e rajas ty të vizitoj, bishtalecat e zinjë me të zezë në ata ngjyrosi, dashuria me halet shpirtin shpesh takojnë, syrin të tërboj imaginata që vjen të viziton. Rajan e thira dhe e rësira ishte bërë si kurse valet e detit të trazuar që më vete ndeshen, hëna në qiel ecen si kur të ishte një mbret që në këmb ecen yjet i ka ushtarët e vet. Gjeuzan do të shosh në e rësir kërcen, si kërcimi të dashuruarit nga dehja e qartë. O natë, shumë zgjate për të dashuruarin që përveç mëngjesit tjetër ndihmës nuk ka. Ajo më përgjigj, vëdis me pahir dhe dije se dashuria është vetëse për ulja që gati e ke. Abdullah bin Mamer el-Kajsi tha: unisa në fillimin e strofave të ti, por ai nuk e kishte mendjen, vetëm kur më gjeti pran ti. Pash një djalë që sapo kish filluar rinin, në faqet e ti lotot kishin bërë dy viza. I dhash selam. Ai më tha: ulu, kush je ti? Unë jam Abdullah bin Mamer el-Kajsi. Tha, a ke nevoj për ndonjë gjë? Po, isha ullër të kopshti, Reuda, në gjaminet të dërguarit të Allahut, por më tërhoqi vëmendjen zëri yt. Tu bëfsha kurban, më thuaj çfarë halli ke? Unë jam Utbeh bin el-Hubab bin Mundhir bin el-Gjemuh el-Ensari. Një mëngjes, shkova të gjamia el-Ahzab dhe u fala aty. Më pas u largova jo shumë, kuru përbala me disa gra që përdridheshin si ngjalat. Në mesin e tyre ishte një robëresh me bukuri të mahnitshme, me formë të plot, e cila më ndali dhe më tha: o Utbeh, po sikur të lidheshe me dikë që kërkon të lidhet me ty? Më pas u largua. Pas kësaj nuk kam marrë nga ajo asnjë lajm dhe nuk i kam gjetur asnjë gjurmë. Tani nuk e di se ku të shkoj. Më pas bërtitje dhe u rrëzua duke i rënë të fikt. Kur erdhi në vete, faqet i ishin bërë si kur i kishte të lyra me të kuqe dhe tha: ju shoh me zemrën time nga vendet të largëta, me shpirtin tuaj nga largë a më shikoni? Shpirtit dhe syrit tim për ju i vjen keq, te ju është shpirti im e tek unë kujtimi, jetën nuk do të shioj derisa t'ju shoh, edhe po të jem në Firdaus apo në Xhenet. I thash: o biri vëllajtim, pendohu te Zoti dhe kërkoj falje për gjunat e tua, sepse shenjat e lodhjes të duken qartë. Ai më tha: nuk do të kërkoj një gjë të tillë derisa të kthehen dy lëkur kërkuesit. Vazhdova të qëndroja me të derisa erdhi mëngjesi. I thash: ngrihu të shkojmë te xhamia Ahzab, mase Allahu ta zgjidh hallin. Shpresoj të jetë kështu inshallah me begatinë e ardhjes tënde. Shkuam. Derisa arritëm të xhamia e Ahzabëve, atje dëgjova të thoshte:
Keq e kanë burrat të mërkurën sa që vazhdon ajo ditë pas dëshprimit gëzim të më sjell, një nga të rastar prej tyre mua po më vdes në xhamin ahsabëve i mbuluar vjen. Lajmëron njerëzit se ky paradashka dhe mendjen për të mirë nuk e paska, nëse se vap donte s'do të vinte i marrosur me pak erë i lyer dhe i parfumosur. Më pas qëndruam derisa falem drekën, befas kaluan disa gra, por në mesin e tyre nuk dallohej robëresha. Ato qëndruan dhe i than atij: "O Utbeh, çfarë mendon për atë që të kërkoi dhe mendjen ta mori?" Ai pyeti: "Si qëndron puna e saj?" Ato than: "E ka marrë me vete i ati drejt tokës së Sematit." I pyeta ato për robëreshën dhe më than: "Ajo quhet Reja, e bija e Aitrif es Selemi." Utbeh ngriti kokën drejt tyre dhe tha: "O miku im, Reja shumë shpejt na kaloi, mushka e saj drejt tokës së Sematit shkoi. O mik, i verbuar nga e qara jam, a ka si dikush tjetër me huatja marr?" I thash Utbehes: "Kam me vete pasuri të madhe dhe me to dua të ndihmoj njerëzit që ruhen prej haramit. Pasha Allahun, do të shpenzoj këtu parateje derisa të arrish atë që dëshiron, madje edhe më shumë." U ngritëm dhe shkuam drejt xhamis së Ensarve, derisa takuam disa njerëz. I dhash selam dhe më kthyen më së miri. I thash: "O njerëz, çfarë mendoni për Utbehen dhe babain e tij?" "Ata janë prej Parisë së arabëve. Ati i ka rënë në kokë dashuria dhe nuk ju kërkoj asgjë, vetëm se të na ndihmoni të shkojmë drejt tokës së Sematit." Dëgjuam dhe u bindëm. Hipën bashk me ne. Ju afruam vend banimeve të Beni Sulejmit. Atrifi, baba i vajzës, mësoi se kishim ardhur dhe doli për të na pritur me nxitim. Ai tha: "Mirë se erdhët, o njerëz bujar. Mirë se të gjetëm. Allahu të shtoft jetën, te ty jemi miq. Mirë se rrini." Më pas thiri: "A jeni ju njerëzit e fisit të Ubejdëve?" Ata erdhan dhe ushqimi u shtrua, pijet dhe u therr gjeja e gjallë. Tham: "Nuk do të shioj mushqimin tënd derisa të na plotësosh nevojën tonë." Atrifi tha: "Cila është ajo?" "Të fejojmë bukuroshën tënde bujare me Utbeh bin El Habab bin El Mundhirin." Tha: "Ajo që kërkoni ta fejoni e ka vetë në dorë një gjë të tillë. Unë do të hyj tek ajo dhe do t'i them." Më pas hyri te vajza e tij i zemëruar. Ajo i tha: "Çfarë ke, o babai im, që të shohë zemërimin në fytyrë?" Tha: "Kan ardhur ensarët dhe kërkojnë prej meje fejesën tënde." Ajo tha: "Ata zotërin të nderuar për të cilët i dërguari Allahut alayhi salam ka kërkuar falje, për cilin bëhet fjalë?" Tha: "Utbe bin El Habab." Vajza tha: "Pasha Allahun, kam dëgjuar për të se kur premton e mban fjalën dhe realizon atë që dëshiron." Atrifi tha: "Kam bërë be që të mos të martoj kur me të dhe më kanë rënë në vesh disa fjalë që ke bërë me të." "Nuk është kështu, por nëse ke bërë be, atëherë dije se ensarët nuk duan përgjigje të shëmtuar, prandaj jepi një përgjigje të mirë." Atrifi tha: "Si ta bëj këtë?" Vajza tha: "Shtrejntoja mehrin, sepse kështu do të kthehen e nuk do të gjejnë." Atrifi tha: "Ke thënë fjalën më të mirë." Më pas doli me nxitim dhe tha: "Vajza u përgjigj, por unë kërkoj një mehër si ajo vetë." "Kush mund t'i përgjigjet?" "Unë." "Më thuaj sa kërkon." Ai tha: "1000 mithkal prej ari, 100 veshje dhe 5 thas me dru parfumi." Abdullahi tha: "Dhe gjitha këto do t'i kesh të tuat." "Ai përgjigjesh kërkesës?" "Po," tha Atrifi. Abdullahi tha: "Dërgova një grup ensarësh në Medinë të sjellin atë që dëshirove." Më pas u shtrua gostia me të cilën kaluam disa ditë. "Merreni vajzën," tha babai, "dhe shkoni." Më pas hipën mbi devejën e nusërisë të shoqëruar me 30 ngarkesa sendesh dhe dhuratash. U dham lamtumirën dhe u nisëm. Nuk ishte mbetur shumë kur na dolën përpara kuaj që donin të na sulmonin. Mendova se i përkisnin fisit të Sulejmeve.
Utbeh u hodh mbi ta dhe vrau disa prej tyre dhe plagosi disa të tjerë. Pastaj u kthye me një plag që rrithte gjak derisa u shëm mbi tokë me faqen e tij, ku ai u larguan prej nesh, kurse Utbeh dha shpirt dhe të gjithë thirrën. O Utbeh, robëresha na dëgjoi, hodhi veten nga devja dhe filloi të uloriste dhe recitoi: Gjoja durim bëra, jo sepse vërtej durova, por mashtroja veten se me ty do të shkoja, sikur shpirti për të vdekur dëshirë do të kishte para njerëzve të tjerë të ty i pari do të arrinte, askush pas meje e teje mik nuk do të bëj, dhe as shpirti shpirtin kur nuk do të gjej. Më pas, asaj ju mor frima dhe dha shpirt, i përgaditëm që të dyve një varë të vetëm dhe aty i varosëm. U ktheva në Medinë ku qëndrova për 7 vjetë, më pas shkova në Hijaz dhe vizitova Medinën dhe thash: Pasha Allahun do të vizitoj varin e Utbehes. Shkova të variti, mbi të cilin gjeta një pemë me dek të verdha dhe të kuqe që ishin përzier me njëra tjetrën. Pyeta të zotët e shtëpisë se si quhej ajo pemë. Than: Pema e çiftit. Në këtë mënyrë po diskutohet sikur në mbështetje të pasionit që ishte për sjell, si lehtësi që zbut ashpërsin, vetëm hadithi transmetuar me zinxhir të mirë nga Ali bin Mushirit, nga Ebi Yahya el-Katat, e ky nga Mujahidi, e ky nga Ibn Abasi, se kush ka pasion dhe ruan derin, hesht dhe vdes është dëshmor. Këtë hadith e transmeton edhe Suajdun, e ky nga Ibn Mushiri, e ky nga Hisham bin Uruetu, e ky nga baba i ti, e ky nga Aishja radiallahu anha, si dhe El Hatibi nga Ezheri bin Zekiria, e ky nga Kutbetu, e ky nga Ibn Fadli, e ky nga Ahmed bin Mesruki. Ate transmeton edhe Ezubair bin Bekari dhe Abdulaziz El Majishun, e ky nga Abdulaziz bin Ebi Hazim, e ky nga Ibn Ebi Nujajh, e ky nga Mujahidi, e ky i fundit nga Ibn Abasi. Ky është zotria i të parve dhe i pasuesve, është i dërguari i Zotit të botërave, i cili shkoi drejt Zejnebes, vajzës së Gjahshit radiallahu anhu, dhe tha: I lartësuar qoftë ai që kthen zemrat. Në kohën që ajo ishte gruaja e Zejd bin Harithe, shërptorit të ti, kur Zejdi deshi ta divërconte, i dërguari Allahut alayhis salam i tha: Kije frikë Allahun dhe mbaje gruan tënde. Kur Zejdi e divërcoi Zejneben, Allahu e martoi Zejneben me të dërguarin e ti alayhis salam nga sipër 7 qiejve. Ai ishte kujdestari i saj dhe kujdestari i martesës së saj me të dërguarin e Allahut, ai i cili lidhi martesën e tyre prej arshit të tij. Ai i zbriti të dërguarit të vet. Përkujto, kur i the atij që Allahu e kishte shpërblyer dhe ti i patë bën mirë, mbaje bashkëshorten tënde dhe ki frikë Allahun, ti e mban të fshehtë në veten tënde atë që Allahu do ta zbulojë, dhe u frikësohesh njerëzve, por më drejt është që ti frikësohesh Allahut. Një gjë e tillë ndodhi me Daudin alayhiselam, i cili kishte nën vete 99 gra, por donte atë grua me të cilën u martua, duke plotësuar kështu të 100-ën. Ez-Zuhri ka thënë: Dashuria e parë në Islam ishte dashuria e të dërguarit të Allahut alayhiselam për Aishën radiallahu anha. Mesruke quante Aishën, e dashura e të dërguarit të Allahut. Ebu Kajsi, shërptori Abdullah bin Amrit, ka thënë: Më dërgoj Abdullahi tek Umu Seleme për ta pyetur: A e puste i dërguar i Allahut bashkëshorten kur ishte agjerueshëm? Umu Seleme tha: Jo. E Bukajsi tha: Aisha radiallahu anha ka thënë se i dërguar i Allahut e ka puthur kur ishte agjerueshëm. Umu Seleme tha: I dërguar i Allahut kur e shikon të Aishën nuk e mbante dot vetën. Said bin Ibrahim, përcjell nga Amir bin Sadit, ndërsa ky nga babai i vet se ka thënë: Ibrahimi vizitonte Haxherën çdo ditë prej Shamit me burak, prej dashurisë së fortë për të dhe për shkak të padurimit që kishte përballë saj. El-Kharaiti përcjell se Abdullah ibn Omeri bleu një herë një robëreshë romake, të cilën e donte shumë. Një ditë ajo u rrëzua prej mushkës së tij.
A i fillon të fshinte me dhe fytyrën e saj dhe të puthte. Ajo i drejtohej shpesh ati duke i thënë, ja, badron, ente kalon. Që do të thoshte, o padron, ti je i mirë. Më pas, ajo u arratis prej ti. Abdullahun e merrte malli shumë për të dhe thoshte, ajo shkoi por veten e dija për kalon, sot vërtet mësova se kalon nuk jam. Ebu Muhammed ibn Hazmi ka thënë, shumë kalif të udhëzuar dhe imam të drejtuar kanë dashuruar. Një burri tha prisit të besimtarve, Omer bin el-Hatabit radiallahu anhu, o prisi i besimtarve, pash një grua dhe me të në dashuri rash, a i tha, nuk e ke në dorë një gjithë t'il. Përgjigja ndaj kësaj qështje është kjo dhe Allahu ti për këtë mbështetja, kur të flitet rreth kësaj teme, duhet së pari që të bëjmë dallimin midis asaj që është e lejuar dhe asaj që është e ndaluar, midis asaj që është e dobishme dhe asaj që është e dëmshme. Këtu nuk mund të gjykojmë duke mohuar apo kritikuar dhe as duke e lavdëruar apo pranuar diçka totalisht, por dispozita zbulohet duke përmendur pasojat e tij. Pasioni në vetvete nuk lavdërohet dhe kritikohet. Ne do të përmendim dashurinë dobishme dhe të dëmshme, të lejuar dhe atë të ndaluar. Dije se dashuria më e dobishme, pa diskutim, është më e larta dhe më e nderuara. Ajo është dashuria ndaj atij drejt të cilit tërhiqen zemrat dhe janë naturalizuar krijesat për ta madhëruar. Mbi atë dashuri janë ngritur qiejt dhe toka, si pasaj janë naturalizuar krijesat dhe ajo është sekreti i fjalës La ilahe illallah. Zoti është ai të cilin zemrat e adhurojnë me dashuri, respekt dhe madhërim, duke ju përulur dhe bindur me adhurim. Adhurimi është i vlefshëm vetëm për të. Bërja e shirkut me këtë adhurim është padrejtësia e padrejtësive, të cilën Allahu nuk e fal. Ai, i lartësuar qoftë, duhet për hir të vetes së tij në të gjitha format dhe të gjithë të tjerët duhen për hir të dashurisë ndaj tij. Për domosdoshmërinë e dashurisë ndaj tij kanë treguar të gjithë librat e zbritur, thirrja e të gjithë të dërguarve, natyra me të cilën janë gatuar njerëzit, mendjet të cilat ai ka krijuar, mirësitë që ai ka zbritur. Zemrat janë të naturalizuara dhe të përshtatura për të dashur që u kanë dhënë mirësi dhe është treguar bujar me to. Çfarë mund të thuhet për atë që të gjithë mirësinë e ka të tijen, ai nga i cili çdo krijesë e ka mirësinë, i vetëm dhe i pashoq, ashtu siç thot Allahu i lartësuar. Dhe çdo të mirë që e keni, ajo është prej Allahut, madje dhe kur ju godet e keqja, ju vetëm tek ai e ngrini zërin. A i njihet të robërit e ti me emrat e ti të mirë dhe cilësit e ti të larta dhe me gjithë shka që tregon për gjurmët e krijimit e ti, rreth perfekcionit të ti, bukurin, hirësin dhe madhështin e ti. Dashuria ka dy shtysa, bukuria dhe madhështia. Allahu Gjeleshanuhu zotëron për sosi absolute të këtyre cilësive. A i është i bukur dhe do të bukurën, ma dje e gjithë bukuria i përket ati. Gjithashtu, edhe madhështia i përket ati, askush nuk duhet për hir të vetë vetës, vetëm se a i. Thot Allahu Gjeleshanhu, thuaj, nëse doni Allahun, atëherë më ndiqni mua, profetin që t'ju doj Allahu. Allahu Gjeleshanhu thot, o ju që besuat, kush largohet nga feja e vetë, i bëndëm vetës, s'ka dyshim se Allahu do të sjell një popull që ai e do dhe ata e duan atë, një popull që është modest e i but ndaj besimtarëve, por i ashpër dhe i fort ndaj mohuesve që lufton në rrugën e Allahut dhe që nuk i trembet kanosjes së asnjë kërcënuesi. Kjo cilësia e atij populli është dhuratë e Allahut që ai jep atij që do. Allahu është dhurues i madh, i dijshëm. Për krahasi juaj është vetëm Allahu, është i dërguar i ti, ata që besuan, që falin namazin, japin zekatin, duke bërë ruku, duke qenë respektues. E kush e ka Allahun për krahës të dërguarin e ti dhe ata që besuan, s'ka dyshim se ana e Allahut është fitimtare.
Thelbi i përkrahjes është dashuria, sepse nuk mund të ketë një të tillë pa dashuri, ashtu si dhe armiqësia ka në themel urrejtjen. Allahu është përkrahësi i atyre që besuan dhe ata janë përkrahësit e tij. Ata janë ndihmuesit e tij për hir të dashurisë që kanë për të, dhe ai përkrah për dashurinë që ka për ta. Kështu, Allahu e përkrah robin e tij sipas masës së dashurisë që ai ka për të. Për këtë arsye, Allahu i lartësuar i ka kundërshtuar ata të cilët bën përkrahës të tyre dikë tjetër në kundërshtim me ata që janë përkrahësit e ti, sepse këta të fundit nuk kanë bërë ata përkrahësit e Allahut përkrahës përveç ti, madje përkrahje e tyre është forma më e plotë përkrahjes ndaj ti. Gjithashtu, ai ka kundërshtuar atë që ka bërë paralelizëm mes dashurisë ndaj tij dhe dashurisë ndaj një tjetri, dhe ka njoftuar se kush e bën një gjë të tillë i ka shoqëruar atij idhuj, të cilët ai do siç do Allahun. Ka njerëz që në vend të Allahut adhurojnë idhujt, i duan idhujt ashtu siç duan Allahun, ndërsa ata që kanë besuar e duan më tepër Allahun. Gjithashtu, ai ka njoftuar rreth atyre që e bëjnë dashurinë ndaj tij të barabartë me dashurinë ndaj idhujve, se ata do t'i drejtohen të adhuruarit të tyre në zjarr. Pasha Allahun, ne kemi qenë në humbje të qartë kur ju bëm të barabartë me Zotin e botërave. Për hir të këtij njësimi në dashuri, Allahu ka sjell të gjithë të dërguarit, ka zbritur librat e tij, është njësuar thirrja drejt rrugës së tij e të gjithë të dërguarve, nga i pari deri tek i fundit. Për hir të saj janë krijuar qiejt dhe toka, xheneti dhe zjarri, duke e përgatitur xhenetin për ata që i takon dhe zjarrin për politeistët. I dërguari Allahut alayhi salam është betuar se njeriu nuk do të besojë derisa profeti të jetë më i dashur se fëmia, babai dhe gjithë njerëzit. Çfarë mund të themi për dashurinë ndaj Zotit xheleshanuhu? Profeti alayhi salam ju drejtua Omerit radiallahu anhu: derisa të jem unë më i dashur se vetja jote, që do të thotë se nuk do të besosh derisa dashuria jote të arrijë deri në këtë shkallë. Nëse i dërguari Allahut është më kryesor se ne në dashurin dhe efektet e saj, a nuk është Zoti i madhëruar qoft, të shenjta qofshin emrat e ti, i begatuar qoft emri i ti, i lartësuar qoft dhe i pashoq, më parësor se sa dashuria e robërve të ti për veten e tyre? Çdo gjë që e gjenë robin e ti, bën thirrje për dashurin ndaj ti, prej gjërave që do dhe urren, kur jep dhe kur e privon, kur e ruan dhe e sprovon, kur i ngushton dhe i zgjeron riskun, drejtësia, merita, ngjallja dhe vdekja e robit, butësia dhe trajtimi i mirë, mëshira dhe mirësia, mbulesa dhe falja, vetëpërmbajtja dhe durimi i tij ndaj robit, përgjigjja e tij ndaj lutjes, zgjidhja e hallit të tij, ndihma ndaj dëshpërimit dhe gjetja e rrugdaljes së shqetësimeve të tij, edhe pse nuk ja ka nevojën robit të tij. Të gjitha këto janë shtys e fuqishme për të adhuruar Allahun dhe për të dashur atë. Shkak tjetër i fort është edhe sepse ai jep mundësinë robit të tij për të bërë gjuna ndaj tij, duke e ndihmuar më pas, duke e mbuluar njeriun, gjunahun që bën, derisa të realizoj qëllimin e vetë. Ndërkohë që robi vazhdon të realizoj dëshirat e tij nëpërmjet gjunahve, ai vazhdon të ndihmoj për këtë gjuna nëpërmjet mirësive të tij. Kjo do të ishte prej shtysave më të mëdha për ta dashur atë. Si kur një krijes, njeri, të bënte edhe gjën më të vogël, si ajo që përmendëm më lartë, ndaj një krijes e tjetër, njeriu nuk do të përmbante dot zemrën nga dashuria ndaj tjetrit. E si të mos doj robi me gjithë zemër dhe trup, atë që e furnizon me gjithë këto mirësi vazhdimisht, si që është frymëmarrja, edhe pse e ka lënduar atë? Mirësia e tij vazhdon të zbres dhe e keqja e robit vazhdon të ngrihet. Allahu tregohet i dashur me njeriun duke i zbritur të mira, edhe pse nuk ja ka nevojën për asgjë robit të tij. Ndërkohë që robi tregon urrejtje me gjunahe, edhe pse është i varfër përballë tij. As merita, as mirësia dhe as begatia e Allahut nuk e ndalin robin nga mosbindja ndaj tij. Por as gjunahet e robit dhe as qërtimet e Allahut nuk e ndalin atë nga bujaria ndaj njeriut. Qërtimi më i madh është mos reagimi i zemrave ndaj ati që e bën një gjë të tillë dhe lidhja e tyre me dashurinë ndaj dikujt tjetër përveç ti.
Gjithashtu, të gjitha ato krijesat të cilat i do dhe të duan, nuk të duan vetëm se në shërbim të vetes së tyre dhe për ndonjë qëllim të vetin, por Allahu të do në shërbim të vetes tënde, si që thuhet në një citat hyjnor: o robi im, të gjithë të duan për veten e tyre, kurse unë të dua për veten tënde. Si nuk i vjen turp njeriut që Zoti i tij të qëndroj në këtë pozit, ndërkohë që ai njeriu i shmanget, i zën me dashurinë e dikuj tjetër, dhe zemra e tij është e pushtuar nga kjo dashuri. Gjithashtu, me të gjitha krijesat, nëse do të shkëmbesh diçka me to, nëse nuk përfitojnë diçka prej teje, atëherë ato nuk mund të shkëmbejnë diçka me ty, sepse duan që edhe ato të përfitojnë diçka. Ndërkohë, Zotit bën shkëmbim me ty në mënyrë që ti të jesh i fituari prej ti, me fitimin më të madh dhe më të lartë që mundet. Një derhem dhe 10 të till deri në 700 fish e më shumë, ndërsa një të keqe vetëm me një të till, duke ta fshije shumë shpejt atë. Zoti yt të krijoi për veten e tij, por çdo gjë tjetër në këtë botë e krijoi për ty. Pra, kush e meriton që ti përkushtosh mundimin për hir të dashurisë ndaj tij dhe të japësh sa ke mundësi për të fituar kënaqësinë e tij? Plotësimi i kërkesave tua, madje i të gjithë krijesave, është në dorën e tij, sepse ai është më bujari i bujarëve. Allahu i ka dhënë njeriut para se ti kërkoi dhe më shumë se sa shpreson të ketë. Ai falënderon për punën e pakët dhe e shton atë, fal për shumë punë të këqija dhe i fshin ato. Ati i lutet gjithçka në tokë dhe në qiej, por çdo ditë nuk i zvoglohen mundësitë. Atë nuk e tej ngarkon një dëgjim nga një tjetër, as nuk e hutojnë dot kërkesat e shumta dhe as nuk e lodh këmbgulja e dokujt. Përkundrazi, ai i do ata që këmbgulin në lutjet e tyre. Dëshiron që ti kërkohet dhe zemërohet në qoftë se nuk i kërkohet. Ai ka turp prej robit të tij, ndërkohë që njeriu nuk ka turp prej tij. Allahu e mbulon atë ndërkohë që ai njeriu nuk e mbulon veten, e mëshiron ndërkohë që ai nuk e mëshiron veten. Ai bën thirrje robit të tij të afrohet te mirësitë e tij, me meritën dhe duart e tij, drejt bujarisë dhe pëlqimit të tij, por robi refuzon. Prandaj ka dërguar profet për ta kërkuar dhe bashkë me ta dërgoi edhe premtimin e tij. Më pas, larg të metave qoft, zbriti vetë dhe tha: kush më lutet që t'i jap, kush më kërkon falje që ta fal, ose si që është thënë, të tharas për të takuar dhe refuzon, të dërgoj lajmëtar për të kërkuar dhe zbres vet, por të gjej në gjumë të thellë. Si nuk mund të duan zemrat atë që vjen vetëm me të mira dhe i fshin të këqijat? Është ai i cili i përgjigjet lutjeve dhe askush tjetër. Është ai që zhduk të metat, fal gabimet, mbulon paturpsit, zgjidh hallet, gjenë rrugdalje dhe i përgjigjet kërkesave. Ati i takon më shumë se çdo kush tjetër që të përmendet, që të falënderohet, avurohet dhe lavdërohet. Ai është më i buti prej atyre që kanë pronë, më bujari prej atyre që i kërkohet diçka, më i gjeri prej atyre që japin, më i mëshirshmi prej atyre që mëshirojnë, më shpërblyesi prej atyre që për hir të cilëve bëhen punët, më krenari prej atyre që të tjerat i përkushtohen, më i mjaftueshmi prej atyre që njerëzit i mbështeten, më mëshiruesi për obrit e ti, se sa nëna për djalin e ti, a i që gëzohet më tepër me pendimin e robit, se sa i të cilit i ka humbur deveja në shkretiren e frikshme, në barën nësë cilës gjendet ushqimi dhe pijet e ti, dhe e gjen kafshën pasi të ketë humbur shpresat. A i është mbreti i cili nuk ka shok, çdo gjë zhduket përveç fytyrës së tij. Çdo kush i bindet vetëm nëse ai jep leje për një gjë të tillë. Çdo kush që bën gjunah e bën vetëm se me dijenin e tij. Allahu adhurohet dhe falënderohet me mbështetjen dhe mirësinë që të jep ai. Ati nuk i binden, por fal, i shpërdorohet e drejta, por përsëri ai fal. Ai është dëshmitari më i afërt, ruajtësi më i vlefshëm, mbajtësi më i miri premtimit, më i drejti që zbaton drejtsin. Është ai i cili këshilla të jep, ai që gjurmët shkruan, ai që afatet e vdekjes regjistron. Tek ai zemrat janë të shfaqura, sekreti tek ai është i njohur, e fshehta tek ai është zbuluar, e çdo njeri tek ai ankohet. Mendjet janë të paafta për ta kuptuar thellësinë e tij. Dëshmit dhe natyrat kanë treguar se askush nuk është i njejt apo i përngjashëm me të.
me dritën e fytyrës së tij ndërçohen errësirat, përçojnë dritë qiejt dhe toka dhe me të janë drejtuar gjithë krijesat. Ai nuk fle dhe nuk ka pse të flej, tek ai ngrihet e lart puna e natës para punës së ditës dhe puna e ditës para punës së natës. Mbulesa e tij është drita, e nëse do të zbulonte dritën e fytyrës së tij, do të digjeshin të gjitha krijesat e tij deri aty ku të ndalte shikimi i tij. Ai që dashurin për tjetër kënd përveç ti shpenzon, shpërblim nuk ka edhe sikur ekzistencën ta kishte shprovë.